Mbrëma të gjithëve, mirë se vini në lajmet e orës 22, ju njoh fillimisht me titujt kryesor. Kreu i qeverisë lajmëron për gjysmimin e tarifave të studimit për nivelin bachelor. Rama ka nisur dialogun me studentët nëpër universitete. Sot ai ishte në Universitetin Bujqësor të Tiranës, ndërsa një grup studentësh vijuan protestën përpara kryeministrisë. Lëshojnë fletëthirrjet e para për skandalin e unazës së madhe. 26 vjeçari Avdio Lëdovi është ndër personat që pritet të marret në pyetje. Prokuroria e Tiranës nis hetimet edhe për 2 lotet e tjera të projektit. Pas bojkotit 5 mujor, opozita kthehet e ente në kuvent. Protesta e studentëve dhe vetimu në politikë janë çështjet që çojnë opozitën në parlament, duke shpëtuar edhe mandatet nga djegja. Mazhoranca rrëzoi në Komisionin e Ekonomisë 2 dekretet e presidentit për buxhetin 2019 dhe propozimin për kreun e KLSH-s. Ministri i Financave tha se buxheti i plotëson 8 kërkesat e studentëve. Donald Trump i dërgon letër presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Presidenti amerikan kërkon liderëve në Kosovë të kenë unitet në arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse me Serbinë. Mirë, të flasim për protestën e studentëve. Kryeministri Edi Rama ka filluar takimet në universitetet e Tiranës. Gjatë ditës së sotme, ai ka zhvilluar një takim me studentë pedagog në Universitetin Bujqësor të Tiranës, ku ka premtuar se duke filluar nga janari i 2019-s, qeveria do të paguajë 50% të tarifës së studimit për studentët e bachelorit. Duhet theksuar që gjatë këtij takimi nuk kanë munguar përplasjet mes kryeministrit Edi Rama dhe studentëve. Takimi në Universitetin Bujqësor të Tiranës me student dhe pedagog nuk nisi ashtu si e kishte parashikuar kreu i qeverisë, por ilustroi atë që vetë Rama deklaron: gratë janë më të forta se burrat. Rektori na njoftoi ne që do të ketë mbledhje me studentët dhe rektorin, pedagogët, dhe nuk na ishte njoftuar fakti që do vini qysh te kryeministër, dhe nuk më pëlqeu fare një mënyrë e tillë porçarje që ju po bëni. Ndaj, unë po ju them që jam sot e parë që po praktikoj këtë mbledhje, sepse ne nuk na ishte njoftuar që të kishim mbledhje me ju. Faleminderit dhe kalofshi mirë. Shpejt rektori Barimu Sabelliu mori fjalën të nënvizonte se ftesa ishte e tij. Natyrisht nuk është në këllqet e mia që të mund të jap përgjigje për të gjitha pyetjet, sepse disa prej tyre dalin edhe jashtë jurisdiksionit që ka universiteti. Ju thash dje që do të ritakohemi sot në orën 10 dhe unë do të jap përgjigje për këto pyetje. Po me që kryeministri shfaqi dëshirën të vijë me ftesën time, në takimin transmetimi i të cilit ishte monopoli kanalit të tij personali RTV, kryeministri fillimisht u mundua të bënte dallimin mes atyre në sallë me ata në rrugë. Sepse keni 14 vite që bërtisni, po nuk flisni. Tani është mundësia për të folur dhe të dëgjoj. Pastaj u mundua t'i bindë të pranishmit se pranimi në parim i kërkesave nga qeveria është gjysma e mirë e punës së nisur. Të mund të thoshte qeveria, mund të thoshte edhe që jo mos i pranoj fare, vazhdoni, rini atë rrugë. Ka qeveri që e thonë. Dhe në fund një konsiderat për kërkesat në vetvete. Ato 8 pikat unë nuk e di kush e u ka shkruar ju. Por mua ato 8 pikat janë të rëndësishme vetëm për një arsye, që na sollu këtu. Angazhimi i qeverisë është që ato do plotësohen, do adresohen më saktë, një për një. Ofertën e tij u përsëriti studentëve duke nënkuptuar se puna ka nisur. Ata që janë me 9 dhe me 10 do ja u paguajmë të gjithë tarifën. Sot ekselenca është 10.00 apo jo. Do të quhesh ekselent kur ke 10.00. Unë mendoj që duhet ta zgjerojmë, duhet ta bëjmë 9 deri në 10. Dhe këtyre jo vetëm t'ju paguajmë tarifën, po t'ju japim edhe bursë. Këta janë me 8 deri në 9, do ta kenë 70 ose 80, kjo është një gjë që po bëjmë formulat se janë para. Këta janë me 7 deri në 8, do ta kenë 50%. Ata që janë mendim ekonomike do e kenë përsëri të paguar nga ne dhe me bursë vitin e parë. Që ose vitin e dytë, ata mendim ekonomike, rri me 4 me 5, kush vjen nga familje në nevojë, t'ja paguajmë 100%. Rezulton që ne kemi një numër studentësh që janë të verbër. Atyre do t'ja paguajmë ne të gjithëm. Një nga gjërat që ne po përgatisim është përqindja e vendeve të lira në administratën shtetërore për më të mirët. Dhe ndërkohë për bordin e administrimit, unë jam i gatshëm që të bëjmë një marrëveshje, që ne si qeveri të përcaktojmë një student apo studente ekselente, të zgjedhur nga ju, jo nga ne, ta çojmë bord. Ne, po mos kërkoni ta fusim ligj. S'bëjmë ligje që si ka askush. Prej shkurtit
të këtij viti. Kemi hyrë në një program europian që karta e studentit të jetë e markuar si EU card. Në ato vende me cilat kemi marrëveshje, përfiton njësoj si studenti që është atje brenda janarit, besoj, brenda janarit, ju do ta keni bibliotekën online sepse procedurat kanë filluar me kohë. Nuk prindërit tuaj nuk paguen. Të gjitha këto kreu i qeverisë kërkon të hedhë zeza mbi të bardhë mbi një copë letër që kërkon ta quaj pakti për universitetin. Ne duhet të dalim dhe do dalim me një dokument dhe që do jetë një pakt për universitetin midis qeverisë dhe jush. Por kujt llogarinë ja kërkoj aty për aty me një fije autoritet? E para që doja të thoja është që nuk më pëlqeu mënyra se si ju adresove vajzës të djalit, edhe nuk besoj se është mënyra e dur për t'ju adresuar reprorit, pasi ne të kemi zgjedhur. E dyta është nga këto 5 minuta pyetje dhe 40 afrosisht 1 orë 15 minuta përgjigje që ne bëm, ju thatë dhe shkarkuat gjithë përgjegjësinë nga institucioni që ju përfaqësoni drejt universitetit. Kryeministri ju kthye me tone më të ashpra. Shumë faleminderit. E para e prori. Nuk e as ti as ajo vajza. Të dim çfarë fjalësh përdorim. Shikonin fjalor kur të mbaroj takimin. Unë kam marrë të flas për përgjegjësi, nuk kam marrë të flas për faje. Fare. Nuk e di ku e dëgjove këtë, po me sa duket e ke përgatitur fjalimin përpara me mend edhe nuk ke dëgjuar gjë se ke prit radhën sa të thuash tëndën. Një premtim afati i skadencës së të cilit dihet kryeministri ja dha studentëve. Për shembull, ja po ta them sot. Në janar juve do të paguani 50% më pak të tarifës gjithë. Juve do refuzoni të paguani në janar tarifën më shumë se 50% të asaj që duhet paguani. Ka i di të them. Si garanci, Sallës që ja përsëriti mungesën e besimit disa herë, i dha vetëm fjalën e tij. Deklaratë zyrtare ty nuk të bëj unë, as ty dhe as kujt, dakord? Sepse ne jemi këtu partnerë. Nëse juve do ju thotë universiteti që se ka bërë qeveria këtë, ju do paguni tarifat, atëherë pastaj bujrëm hajteni prapë atje. Ky u duk si i vetmi rezultat konkret i takimit 3 orë gjysmë mes kreut të qeverisë dhe studentëve të Universitetit të Bujqësorit. Në fund, ai i referoi studentëve portalin Shqipëria që duam, ku deklaroi se do të hap një faqe dedikuar dialogut për universitetin. Ndërsa kryeministri Edi Rama ishte duke zhvilluar këtë takim në Universitetin Bujqësor të Tiranës, studentët e universiteteve publike vijuan protestin e tyre përpara kryeministrisë në ditën e 15 të protestës. Ata kanë qelluar me vezë selin e qeverisë, ndërsa thanë se nuk përfaqësohen nga studentët që ishin në bashkëbisedim me kryeministrin. Kanë gjetur mënyra të ndryshme për t'i treguar kryeministrit se nuk do të dialogojnë me ta. Student nga fakultetet të ndryshme vjojnë protestën përpara godinës së kryeministrisë. Ata që ishin në bashkëbisedim me shefin e qeverisë thonë se nuk i përfaqësojnë. Këto mbledhje zakonisht bëhen ose nga këto servilat e këtyre, ose nga partijak, ose nuk e di unë nga njerëz që nuk e kanë humbur besimin apo ku di unë, po ti je i sigurt që janë pakit, sepse qofse do ishin ato shumica, kjo protestë do kishte marrë fund. Studentët e vërtet janë gjithë këtu me ne, nuk ka asnjë në zyrat të cilat po bëjnë bashkëbisedim me Edi Ramën, kryeministrin. Për të shprehur revoltën e tyre, të martën gjetën një tjetër mënyrë. Fillim të protestës së sotme, disa nga studentët kanë qelluar me vezë kryeministrin, një veprim i cili nuk ishte ndodhur deri më tani pranë kryeministrisë, por ky veprim kishte ndodhur më herët pranë Ministrisë Arsimit. Studentët shprehen për përshkallëzim të protestës, nëse kryeministri nuk ju plotëson 8 kërkesat, tashmë publike prej ditësh. Do të vazhdojmë me bllokimin e rrugëve dhe unë mendoj se duhet ta përshkallëzojmë akoma më tepër. Protesta deri në realizimin e 8 pikave. Bojkotim mësimi dhe pas pushimeve. Kjo ishte dita e 15 e protestës së studentëve nga universitetet publike në vend. Delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri vlerëson protestat paqësore të studentëve si shprehje e shëndetshme e demokracisë në vend. Në një postim në faqen zyrtare në Facebook thuhet se ekziston një konsensus i gjerë publik në shoqërinë shqiptare lidhur me kërkesat e tyre. E delegacioni vëren se është koha për të ndërtuar një dialog. Studentët bëjnë thirrje për standarde më të mira arsimore. E drejta për arsim është qendrore në çdo shoqëri, ashtu siç është lufta kundër korrupsionit. Tani është koha për të ndërtuar një dialog që siguron që
që këto kërkesa të përkthehen në zgjidhje konkrete dhe praktike, përfundon mesazhi i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë. Pas gati 6 muajsh bojkot, opozita do të marrë pjesë në 2 seancat parlamentare. Kryetari i grupit parlamentar i Partisë Demokratike, Dhjetor Spahu, shpreh se rikthehen në kuvend për kërkesat e studentëve dhe vetingun e politikanëve. Të njëjtën dhe të premten, këto karrige nuk do t'jenë bosh. Në kufit e afatit kohor të djegjes së mandateve, deputetët e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim do të rikthehen në parlament. Arsyeën e thyerjes së bojkotit e tregoi kryetari i grupit parlamentar demokrat Dhjetor Spahu pas mbledhjes së konferencës së kryetarëve zhvilluar në kryesinë e kuvendit. Ne jemi kthyer në kuvend për 2 çështje shumë të rëndësishme me të cilat po përballet vendi. Spari është protesta e studentëve, kërkesat e tyre. Në seancë ne do të paraqesim zërin e studentëve dhe të qytetarëve të Shqipërisë që kanë dalë në mbështetje e tyre që ato të plotësohen. Së dyti jemi në kuvend për një çështje shumë të rëndësishme si është ajo e vetingut politikanëve. Në shtator kemi paraqitur propozimin tonë për ndryshimet kushtetuese dhe kemi deklaruar që marrëdhënia jonë me kuvendin është marrëdhënie e kushtëzuar në funksion të shqyrtimit të amendamenteve kushtetuese që kemi propozuar. Bashkë me përshëndetjen për rikthimin në seancat plenare, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Taulant Balla, bëri thirrje për votimin e reformës zgjedhore. Por kjo duket se nuk është një pikë në agjendën e opozitarëve. Unë uroj opozitën për rikthimin në punimet normale të kuvendit, ndërkohë që ajo që ju e thatë në pyetje, po s'ma lat mua të përgjigjem, është që është shumë rëndësishme që opozita të vijë të votojmë reformën zgjedhore. Besoj do kemi dakordsi deri ditën e njëjtë, po të kemi parasysh që afrohet afati 6 mujor. Opozita nuk është kthyer në kuvend për të zhvilluar kuvendi punime normale, pasi këtu nuk kemi të bëjmë me kushte normale, sako që është Edi Rama në krye qeverisjes, nuk ka marrëdhënie normale as me qeverinë, as me kuvendin e Shqipërisë. Të njëjtën, parlamenti do të vendosë rreth dekretit të presidentit të Republikës për kryetarin e kontrollit të lartë të shtetit dhe buxhetin e vitit të ardhshëm, ndërsa të premten, pjesë e seancës plenare do të jetë vetingu i politikanëve. Sipas Partisë Demokratike, Partia Socialiste ka paraqitur një draft të njëanshëm amendamentesh për kodin zgjedhor. Me këtë veprim, thotë bashkëkryetari i Komisionit ad hoc për reformën zgjedhore Oer Bylykbashi, socialistët po minojnë në reformën zgjedhore. Parlamenti mund të votojë vetëm amendamente që miratojnë nga Komisioni i Reformës Zgjedhore. Veprimi i sotëm i Partisë Socialiste ka si qëllim vetëm prishjen e urave të konsensusit për rregulla loje që pamundësojnë ripërtëritjen e shkeljeve dhe manipulimeve të zgjedhjeve që konstatoi raporti OSBE-s Odirit në vitin 2017, thot Bylykbashi, përmes një deklarate për shtyp. Qeveria sipas tij nuk ka bërë asnjë përpjekje për të zgjidhur problemin e 1.4 milion letër njoftimeve që skadojnë deri ditën e zgjedhjeve, as për të vënë në jetë projektin pilot të votimit elektronik si mjet kundër mashtrimeve zgjedhore apo presionit mbi administratën. Nga njëra anë, edhe vetë përfaqësuesit e qeverisë kanë pranuar se këto probleme thelbësore nuk zgjidhen me kodin zgjedhor, por janë detyrë e qeverisë dhe çështje e vullnetit politik, thotë bashkëkryetari demokrat i Komisionit ad hoc për reformën zgjedhore. Buxheti i vitit 2019 mundëson plotësimin e 8 kërkesave të studentëve, ndërsa kandidatja Dhjetor Tusha nuk është e përshtatshme për kreun e kontrollit të lartë të shtetit. Me këto arsyetime, Komisioni Parlamentar i Ekonomisë i ka thënë jo 2 dekreteve të presidentit Ilir Meta. Më pak se një orë i duhej Komisionit Parlamentar të Ekonomisë që të rrëzonin 2 dekretet e presidentit të Republikës, atë për kthimin e buxhetit dhe emrimin e kandidates Dhjetor Tusha në krye të kontrollit të lartë të shtetit. Kush është kundër? Abstenim? Nuk ka. Dekreti i presidentit të rrëzohet. Për të argumentuar rrëzimin e buxhetit, ishte ftuar edhe Ministri i Financave dhe Ekonomisë Albania Metaj. Besoj që një kontribut më i madh se sa të kthesh buxhetin e shtetit, që është i furnizuar me të gjitha instrumentet dhe shumat
për arsimin e lartë, dhe jo vetëm për arsimin e lartë, do t'ishte që një lloj si kryeministri, një lloj si ne këtu, të kërkonte dhe ai dialog midis studentëve dhe qeverisë. Sa për buxhetin, ai përfshin edhe kërkesat e studentëve. Është përgjigjja që jep Ministri i Financave dhe Ekonomisë deputetëve të partisë së tij. Nevojat e studentëve, plotësimi i tyre 8 pikave dhe për te të realizohet brenda këtij buxheti që neve kemi aprovuar dhe asaj kvote që ne kemi për arsimin e lartë dhe për arsimin në tërësi. Po, patjetër që brenda buxhetit, buxheti ka instrumentat, dinamikën, shumat për të plotësuar në themel pikat e kërkesave të studentëve. Dhe jo vetëm tarifat, jo vetëm pra subvencionimin e tarifave, por jemi duke folur që në bazë të këtij dokumenti të ndërtojmë një pakt kombëtar për arsimin i cili të hedhë piketa të rëndësishme për vitet që vinë. Tani unë duhet të pyes konkretisht. Cilat burime do të përdoren për të dyja këto çështje? E para për të subvencionuar, siç thoni ju, tarifat, dhe së dyti, cilat burime do të përdoren për të përmirësuar kushtet në konviktet universitare? Duke përgjigjur me një fjali pyetjes tuaj, burimet janë brenda 42 miliardësh për arsimin, brenda 7.4 miliardësh të grantit për arsimin, brenda 300 milionshit të subvencionimit të konvikteve, plus një 300 milion që do të akordohet këtë dytë për rekonstruksion, gjithashtu dhe 18 milion euro të cilat në vazhdimsi bëhen të disbursueshme dhe në funksion të projekteve të konvikteve të godinave të qytetit student. Pro rrëzimit të dekretit të presidentit është edhe kryetari i Komisionit të Ekonomisë Erion Braçe, por zëri kritik brenda tij nuk e le pa ngritur pikpyetjet se ku do të shkojnë paratë e buxhetit për arsimin e lartë. Çfarë do të financojmë? Meritën akademike apo parazitizmin partijak? Të partive apo të forumeve politike brenda universitetit? Çfarë do të financojmë? 3 palë investime për ngrohje vetëm brenda një godine? Ngrohje qendrore qyllër dhe pastaj edhe kondicioner, siç ka ndodhur jo larg prej këtij në një fakultet këtu mund në zemër Tiranës? Apo do të financojmë struktura të qëndrueshme universitare që ofrojnë kushte normale për studentët, për të arsimuar dhe natyrisht për të kthyer një produkt jo vetëm për familjet e tyre, po edhe për shoqërinë shqiptare. Me këto arsyetime, deputetët e mazhorancës rrëzuan dekretin e presidentit të Republikës, që kërkoi rikthimin e buxhetit me qëllim që shumica në parlament të plotësoj kërkesat e studentëve që protestojnë prej 2 javësh. Faleminderit, kalojmë këtë çështje e dytë. Rrëzimi i dekretit për emërimin në krye të kontrollit të lartë të shtetit të kandidates Dhjetore Tusha i mori vetëm 10 minuta punës së Komisionit të Ekonomisë. Është shumë e kualifikuar për detyra të tjera, por ka mangësi në atë të drejtimit të KLSH-s, tha kryetari Erion Braçe. Të gjitha eksperiencat e mëparshme të zonjës Dhjetore Tusha, përfshirë eksperiencat akademike, janë larg specifike së çështjeve financiare në përgjithësi dhe auditimit në veçantë si vërtetërisht më të rëndësishme të kontrollit lartë shtetit. Në seancën parlamentare të sejntes, pritet të ngrihen edhe kartonat jeshil të deputetëve socialist kundër 2 dekreteve të kreut të shtetit Ilir Meta. Ish Ministri Demokrat i Financave Ridvan Bode tha se do të jeti depolitizuar dhe strikt ndaj bindjeve të tij ekonomike në detyrën e antarit të Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë i propozuar nga kabineti qeveritar. Ish Ministri Bode raportoi përpara Komisionit të Ekonomisë. Nuk ka vendimarrje në Bankën e Shqipërisë prej 3 nëntorit të këtij viti. Arsyeja, 6 prej 9 antarëve ju ka mbaruar mandati. Që një prej institucioneve më të rëndësishme të vendit të funksionojë, procedura e kuvendit parashikon edhe këtë seancë dëgjimore në Komisionin e Ekonomisë. Ridvan Bode, Suela Popa dhe Edlira Luçi
janë emrat e propozuar nga Këshilli i Ministrave për antar të Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Ertan Hoxha, Erben Malaj dhe Lulieta Mingjozi janë kandidatët e propozuar nga 28 deputetë të kuvendit. Kandidatura më e përfolur është ajo e ish-ministrit demokrat financave, Ridvan Bode. Ai premton se do të jetë i zhveshur nga çdo ngjyrim politik. Sigurisht me marrë ftesën për qenë pjesë e këtij institucioni, i zhveshur nga të gjithë ngarkesat politike, pasi është një institucion tërësisht i politizuar, dhe do të kontribuojë që ajo politikë që do të jetë në funksion të politikës monetare do të jetë më e mira, më e drejta, më e balancuara për rrethanat e vendit. Ka pyetje? Në heshtje e përcollën kandidaturën e ministrit të qeverisë Berisha për t'ia lënë në fund parlamentit të vendosë në seancën plenare të kësaj jave. Kështu që në rast se nuk ka pyetje, atëherë zot do të jeni i lirë mund të largoni. Faleminderit. Nesër në orën 11, Këshilli i Lartë i Prokurorisë pritet të zhvillojë mbledhjen e tij të parë. 11 anëtarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë do mbledhen në ambientet e ish-KLD-s për të zgjedhur kryetarin dhe nënkryetarin e KLP-s. Në të njëjtën mbledhje, KLP do të hedhë shortin për përcaktimin e anëtarëve jo prokuror që do të shërbejnë me një mandat 3 vjeçar dhe shortin për anëtarët prokuror të shkallës së parë dhe të apeleve që do të shërbejnë me mandat 3 vjeçar. Kurse të njëjtën më 20 dhjetor, po në godinën e ish-Këshillit të Lartë të Drejtësisë do të zhvillohet takimi themelues i Këshillit të Lartë Gjyqësor. Aktivizimi i këtyre dy institucioneve kryesore të reformës në drejtësi do t'i hapë rrugë një tjetër organi të rëndësishëm, siç është struktura e posaçme kundër korrupsionit e krimit të organizuar, SPAK. Përveç kompanisë DH Albania, Prokuroria e Tiranës ka shtrirë hetimin edhe për 2 lotet e tjera të Unazës së Madhe. Sipas prokurorisë, ka dyshime se garimi një prej kompanive mund të ketë qenë fiktiv. Organi akuzës ka dërguar edhe fletëthirrjet e para. Skandali i kompanisë DH Albania që dyshohet të ketë përfituar tenderin e lotit të parë të ndërtimit të Unazës së Madhe me dokumente të falsifikuara mund të marrë për masa edhe më të mëdha. Prokuroria e Kryeqytetit ka zgjeruar hetimin për te i këtij tenderi. Burime pranë organet të akuzës konfirmuan se në sitën e hetuesve do të kalojnë edhe 2 lotet e tjera të segmentit Shkolla Teknologjike Sheshi Shqiponia. Prokuroria ka ngritur dyshime se edhe në to mund të ketë element të veprës penale të shkeljes së barazisë në tendera dhe të shpërdorimit të detyrës. Për këtë shkak, prokurorët po grumbullojnë dokumentacionin e procedurës së tenderimit për të 3 lotet e këtij segmenti të Unazës së Madhe me vlerë 40 milionë euro në total. Dyshimet e prokurorisë janë forcuar për faktin se në të 3 lotet ka garuar edhe kompania Vëllezrit Hysa, por pa paraqitur ofertë financiare. Sipas burimeve, garimi mund të ketë qenë fiktiv vetëm për të legalizuar procedurën e prokurimit. Paralelisht, prokuroria po heton kompaninë DH Albania edhe për tenderin 12 milionë euro nga operatori i sistemit të transmetimit për ndërtimin e linjës 220 kV Burrel Peshkopi, aktualisht e anuluar. Javën e kaluar, gjatë një raportimi të Zërit të Amerikës për skandalin e Unazës së Re, u ngritën dyshime se pas DH Albania qëndron biznesmeni Bashkim Ulaj. Ndërkohë, Prokuroria e Tiranës ka nisur fletëthirrjet e para për personat që do të merren në pyetje në lidhje me hetimin ndaj kësaj kompanie. I pari që do të pyetet është 26 vjeçari Avdiol Dobi, përfaqësues ligjor i DH Albania, ndërsa në listën e personave që do të japin shpjegime janë dhe anëtarë të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave dhe zyrtarë të ARSH-s dhe të OST. Teksa autoritetet shqiptare presin ndihmën amerikane për të gjetur se kush qëndron pas kompanisë DH Albania, rrjeti ballkanik i gazetarisë investigative ka zbuluar disa dokumente zyrtare që e lidhin atë me kompaninë Gjener 2. Unë inkurajoj me forcë të madhe prokurorin ta hetoj këtë çështje deri në fund, për të zbuluar kush janë autorët e vërtet të këtij falsifikimi dhe ata që fshihen pas tyre. Pak ditë pas kësaj deklarate të ministrit të infrastrukturës dalin në dritë të tjera të dhëna që zbulojnë se kush qëndron pas kompanisë DH Albania, e cila përmes dokumentave të falsifikuara fitoi 2 tendera me vlera 30 milionë euro në harkun kohor të 4 muajve që prej themelimit të saj. Tenderi i parë lidhet me ndërtimin e lotit të parë të Unazës së Madhe dhe tjetri për ndërtimin e një linje të transmetimit të energjisë për të lidhur Burrelin me Peshkopin. Ky dokument i siguruar nga rrjeti ballkanik i gazetarëve investigativ tregon në mënyrë kronologjike se një prej procedurave bankare në emër të DH është kryer dhe paguar nga kompania Gjener 2 në pronësi të Bashkim Ulajt.
Sipas Zbirn, me 3 dhjetor 2018, Avdiol Dobi, si përfaqësuesi i kompanisë Dhjetor Albania, vendosi hapjen e një nipti sekondar në kanterin e punimeve në Unaz të Re. Një ditë më pas, ai autorizoi juristen e kompanisë Dhjetor 2, Ledi Hyssein, për të paguar tarifën për 150 lekësh në një bankë të nivelit të dytë, ndërsa më pas mandatin bankare dorëzoi në qendrën kombëtare të biznesit. Dokumenti zbulon se në vend të kompanisë Dhjetor Albania, mandati bankar për hapjen e adresës në shesh rrotullimin Shqiponja mban përshkrimin aplikim Dhjetor 2. Birn thot se Avdiol Dobi është pjesë e rrethit familjar të Bashkimulejt. Përveç Dobit dhe Hysejnit, veprimin në emër të kompanisë Dhjetor Albania kanë kryer edhe noterja Xhevahire Brahaj, përkthyesja Shenda Kruja dhe juristja Blerina Konçi. Fillimisht dyshimet e para se Dhjetor 2 qëndron pas Dhjetor Albania i hodhi zëri Amerikës, dyshime për të cilat tani Birn thot se ekzistojnë edhe prova të pakundërshtueshme. Birn thot në shkrimin e tij se tani autoritetet shqiptare s'kanë arsye pse të presin ndihmën nga SBA për të zbuluar kush fshihet pas kompanisë Fantazëm, që fitoi 2 tendera përmes falsifikimit, pasi dokumenti i QKB-s dhe rrethi i njerëzve pas Dhjetor Albania ekspozojnë kompaninë Dhjetor 2 të biznesmenit Ulaj. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i kërkoi kryeprokurores Arta Marku të hetoj kryeministrin Rama për këtë aferë korruptive. Gazetari Ylli Rakipi, drejtuesi i programit televiziv të pa ekspozuarit, ka kallëzuar në Prokurorinë e Tiranës të të kërcënuar me jetë në mënyrë të tërthort dhe të drejt për drejt. Kërcënimet ndaj gazetarit u dënuan nga AMA, presidenti i Republikës dhe Partia Demokratike. Ylli Rakipi, drejtuesi i programit televiziv të pa ekspozuarit, ku denuncua skandali i kompanisë Dhjetor Albania, është kërcënuar me jetë. Ai ka kallëzuar kërcënimet në Prokurorinë e Tiranës, ku ka pohuar se fillimisht është kërcënuar indirekt përmes postës elektronike dhe mëtej edhe direkt. Përmes një deklarate, autoriteti i mediave audiovizive dënoi kërcënimet në adresë të gazetarit Rakipi. AMA shprehu solidarizim dhe i kërkoi autoriteteve të garantojnë një klim të sigurt dhe normale për redaksit dhe gazetarët në ushtrimin e detyrës dhe misionin e tyre për të informuar publikun. Pas kallëzimit të kërcënimeve në emër të tij, Ylli Rakipi u prit të martën në një takim nga presidenti i Republikës Ilir Meta. Presidenti Meta apelon ndaj institucioneve ligjzbatuese të hetojnë me përgjegjësi maksimale këtë rast, me qëllim ndëshkimin e merituar të autorëve, njoftoi presidenca pas takimit. Kërcënimet ndaj gazetarit u dënuan edhe nga ana e Partisë Demokratike, sipas së cilës ky veprim ishte frymëzuar nga kryeministri Rama. Pavarësisht se kush është personi që ka bërë direkt kërcënimin, autori i vërtet është Edi Rama, frymëzuesi, ortaku dhe mbrojtësi kryesor i krimit në vend, thuhej në deklaratën e Partisë Demokratike. Partia Demokratike e paralajmëron publikimin e dokumenteve që tregojnë sipas saj një tjetër aferë të qeverisë tek Unaza Re. Deklaratën e bëri i kreu demokrat Lulzim Basha sot pas dite në krah të një grupi banorësh të kësaj zone. Nesër opozita do të publikoj, Partia Demokratike do të publikoj një pjesë tjetër, po kaq të errët, të kësaj afere korruptive. Jo vetëm që Edi Rama ka dashur të vjedh dhe vazhdon të përpiqet të vjedh këtu mbi 40 milion euro nga buxheti i shtetit. Por së bashku me figurat e krimit organizuar, mbi rënojet e shtëpive që do të prish, do të ndërtoj pallate shumë katëshe. Nesër para qytetarëve do të shpalosen me dokumenta zyrtare se si Edi Rama dhe Erion Velia ndryshuan planin urbanistik për t'i dhënë leje një kriminali të dënuar me 21 vjet burg për trafik droge, një personi i cili njihet si mik dhe bashkëpunëtor dhe shkelës i ligjit, mik dhe bashkëpunëtor i kupolës socialiste, Edmond Bego. Mos veprimi i prokurorisë tregon jo thjesht dhe vetëm kapjen e prokurorisë nga Edi Rama, fundin e drejtësisë në Shqipëri, por tregon po kështu se Arta Marku dhe kupola saj janë bashkëshfajtore dhe çdo kush ka drejtën t'i pyes e t'i akuzoj sot. A keni marrë dhe ju pjesë? A jeni dhe ju pjesë e pazarit të ndyrë të krimit të organizuar për të shkatëruar shtëpitë e shqiptarëve, për të vjedhur paratë e taksapaguesve shqiptar dhe për të pastruar paratë e krimit të organizuar me shumë katëshe që do të ndërtoj këtu eksponenti i krimit të organizuar?
Jemi rikthyer në studio, vijoj me lajmet, raporti i Gallupit, cili renditi vendin ton të 4 në botë sa i përket dëshirës të qytetarëve për të larguar, por presidentin e Republikës Ilir Meta është një kamban alarmi. Duhet të reagojmë vigjilent ndaj përsëritjes së ciklit migrator të shqiptarëve jashtë vendit. Të dhënat e Gallupit të publikuara javën e kaluar, ku Shqipëria renditej në vendin e 4 në botë me prirje më të lartë për emigrim, padyshim që janë shqetësuese. Kjo është një këmban alarmi që meriton vëmendje maksimale dhe analizë të thelluar mbi shkaqet dhe motivet që i shtyn bashkëqytetarët tanë drejt kësaj vendimarrje të dhimbshme e dëshpëruese. Ky fenomen, përveç se mplak Shqipërinë dhe shoqërinë tonë, varfëron burimet më të mira profesionale dhe intelektuale, duke dekurajuar zhvillimin e qëndrueshëm dhe më të shpejtë të vendit. Edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar vëreti me shqetësim se Shqipëria ka nevojë për rritje më të lartë ekonomike dhe për investime më shumë në sektor prioritar si arsimi dhe shëndetësia për të zbutur prirjen e popullsisë për të emigruar. Ndaj le të punojmë gjithë së bashku për të dhënë më shumë besim, sidomos të rinjve, duke kryer atyre kushte dhe mundësi më të mira për arsimimin dhe punësim në mënyrë që të shprehin potencialet e tyre të vërteta në vend, por edhe potencialet e gjithë vendit për një zhvillim më të shpejtë dhe më të qëndrueshëm. Vitin e ardhshëm, Shqipëria merr kryesinë e kartës SBA Adriatik. Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Ditmir Bushati, gjatë ministerialit të mbajtur në Podgoricë, theksoi nevojën e zgjerimit të kësaj karte me të tjera vende të rajonit. Gjatë vitit në vijim, ne do të punojmë së bashku me Shtetet Bashkuara të Amerikës për të vijuar angazhimin e tyre në çështjet e sigurisë në rajonin tonë, sepse prania e tyre është e pa zëvendësueshme. Do të kontribuojmë dhe do të punojmë me aleatët në mënyrë që të lehtësojmë procesin e aderimit të Kosovës në këtë nisëm dhe po kështu do të vijojë bashkëpunimi me NATO-n për këtë nisëm, sidomos për ato vende të cilët kanë një raport tani më të institucionalizuar, por nuk janë vende anëtare të organizatës. Presidenti Amerikan Donald Trump i ka dërguar një letër presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Në këtë letër të publikuar nga Thaçi në Facebook, Trumpi u kërkon në liderëve politik në Kosovë që të kenë unitet në arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse me Serbinë. Sipas tij, kjo marrëveshje është një mundësi për Kosovën dhe humbja e saj do të ishte kthim mbrapa për një kohë të gjatë. Kreu i Shtëpisë së Bardhë bën apel politikës kosovare që të shfrytëzojë këtë moment unik, duke folur me një zë të vetëm gjatë negociatave për paqe dhe të përmbahen nga veprimet të cilat mund të vështirësojnë arritjen e marrëveshjes. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë investuar shumë për suksesin e Kosovës si një shtet i pavarur dhe sovran. On presi në Shtëpinë e Bardhë ju mirëpres ju dhe presidentin Aleksandar Vučić për të festuar atë që do të jetë një marrëveshje historike, përfundon letra e presidentit amerikan Donald Trump. Në një konferencë për shtyp gjatë mbledhjes së qeverisë, kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka këmbgulur në vendimet e marra nga qeveria e tij ndaj Serbisë. Kreu i ekzekutivit akuzoi shefen e diplomacisë së Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, se ka devijuar dialogun me Serbinë, por edhe po shpërdoron investimin që Bashkimi Evropian ka bërë për këtë dialog. Kryeministri i Kosovës nuk ka ndryshuar as pak tonet përsa i përket përplasjeve me shefen e diplomacisë europiane, Federica Mogherini. Haradinaj këmbguli se taksa do të hiqet, vetëm kur Serbia të njohë pavarësinë e Kosovës. Gjithashtu ai theksoi se taksa e vendosur ndaj Serbisë nuk ka asnjë lidhje me mos liberalizimin e vizave. Taksa sipas meje, edhe besoj jo vetëm sipas meje, po sipas gjithëve që i kuptojnë proceset këtu, heket kur njihet Kosova. Ne kemi nevojë, pra, kemi një interes për Serbinë, pra kemi interes me na njohë Serbia, ose interes yni, për shkak se ndryshon proceset tona, pra integruese dhe perspektiven tonë, sido që tjetë, edhe Serbia ka interes për diçka, e që është tregu i Kosovës, një treg i lehtë i arritshëm, që është ndër çmis, që do të popullit. Nëse ata janë të gatshëm sot merren vesh, sot heket taksa. Pra ta po punojmë intensivisht për kontratën, se nuk është vetëm kjo temë, po janë shumë tema. Nëse duhet me priti presim sa duhet.
Duke ju përgjigjur pyetjeve të gazetarëve, Haradina i mbrojti deklaratat e bëra për Mogherinin, duke thënë se ajo po shpërdoron investimin e Bashkimit Evropian për dialogun Prishtinë-Beograd. BE është projekti ynë, na jam BE. Zonja Mogherini e kom treguar edhe dje, nuk është ju thon diçka të re, e ka rregulluar dialogun, mos më thonë e ka deviju total, e ka rrezikuar investimin e BE-s në Ballkan, edhe na kanë nxjerr shqetësime të shumta krejt neve në këtë rajon. Kjo është pozicioni jam që kam fol dje para saj, që do ta thësha në çdo ngjarje tjetër, duke pas respekt për to, kam respekt për to. Në fund të fjalës së tij, ai bëri të qartë se për Kosovën do të flasë vetëm ai që do të ketë mbështetjen e qeverisë, parlamentit dhe popullit, pavarësisht emrit që do të mund të jetë në pushtet. Disa qindra studentë në Tetov kanë dalë në protestë për të kërkuar reforma themelore në sistemin e arsimit të lartë. Të rinjtë kanë paraqitur 15 kërkesa për krerët e institucioneve, mes të cilave pavarësia akademike, transparencë dhe pjesëmarrje në vendimarrje. Qindra student, por edhe nxënës të shkollave të mesme kanë filluar proteste në sheshin e Tetovës duke shpalosur 15 kërkesa të adresuara Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës dhe drejtuesve të universiteteve në gjuhën shqipe. Protesta ishte iniciuar përmes rrjeteve sociale nga të ashtu quajturat lëvizja studentore dhe studentët e revoltuar. Me pankarta dhe mbishkrime nga më të ndryshmet, studentët thonë se janë kundër korrupsionit dhe politizimit të arsimit sipror. Në sistemin e arsimit të lartë në Maqedoni, në frymën në trendeve bashkëkohore në shtetet e përparuara të botës, liria akademike, transparencë, pjesëmarrje adekuate të studentëve në vendimarrje në organet drejtuese të fakulteteve dhe universitetit. Sigurimi në infrastrukturës e nevojshme për procesin edukativ arsimor efikas, biblioteka universitare, librari, ndërmarrje të studentëve e qerë, heqjen e pagesës së praktikës dëmujare në universitet. Studentët e anketuar nga televizioni Klan Maqedoni thonë se protestojnë për përmirësimin e kushteve të studentëve, ndalimin e korrupsionit dhe se politika të jetë larg universiteteve. Sa donen të mos blihet nota, të jem transparent, profesorët me student, mos ketë asnjë parregullsi dhe thjesht vlerësohet dia, asgjë tjetër. Sot unë jam në rolin e maturantit të shkollës së mesme, unë kam dalur këtu për të përkrahur studentët, sepse unë nesër do të jem, domethënë, një student si gjithë këta. Unë kërkoj që gjithë të dalin të përkrahin studentët, sepse ne jemi e ardhmë i këtij vendi dhe kërkoj që gjitha kërkesat e studentëve të merren parasysh dhe të plotësohen. Studentët protestën e vazhduan duke marshuar rrugëve të qytetit të Tetovës. Ndërkohë, në Universitetin e Tetovës, mësimi ka vazhduar sipas plan programit të parapar. Shumica e studentëve kanë refuzuar të prononcohen para kamerave. Lokacioni i Universitetit të Tetovës është i stërmbushur me studentë, ata po ndjekin procesin edukativ arsimor si zakonisht. Sa i përket kësaj proteste është se ne përkrahim këtë protest edhe jemi dakord për disa nga pikat që i parasheh kjo protesta. Po nuk e dim njerë se për çfarë bën këto protestat, për atë arsye se dim. Qëndrimi juaj për protestat e studentëve? Nuk jam e informuar. Për protestat? Po. A do protestoni sot? Ne si grup jo. A jeni të informuar? Ja. A mendoni që 14 pikat të cilat i kanë vendosur si kërkesa i adresojnë edhe problemet tuaja si student? Po. Nuk e di, nuk kam ndonjë qëllim caktuar fiks. Para objektit të Universitetit të Tetovës, studentët janë përballur me kordonin policor, por nuk ka pasur kurfar fërkimesh. Protesta filloi dhe përfundoi pa ndonjë incident. Burime nga sektori i punëve të brendshme në Tetov thanë për televizionin Klan Maqedoni se e njëjta nuk ka qenë e paralajmëruar. Regjizori i njohur Dino Mustafiq së shpejti do të sjellë në skenën e teatrit Migjeni në Shkodër pjesën provokuese me titull Joguri. Ndjekim materialin, ndajmë këtu bashkë. Ne shpesh ndeshemi me paragjykimet, mungesën e tolerancës ndaj tjetrit, ksenofobin dhe urrëtitjen ndaj të huajt. Regjizori i njohur jo vetëm në Ballkan, Dino Mustafiq, po punon me trupën e teatrit Migjeni të Shkodrës, mbi tekstin e Rainer Werner Fassbinder, Jugori.
Për drejtoreshën e teatrit Migjeni, ardhja e Dino Mustafiq, i cili sjell një shfaqje krejtësisht të ndryshme, është një ngjarje e madhe për vetë teatrin Migjeni. Me punu me Dino Mustafiqin, për mu ka një shkollë e dytë. I kam thënë zotit faleminderit që nuk kam dalë në pension, flas si aktore, për me pas mundësi me punu me një regjisor të tillë, i cili të njeh, pa e kuptu, se si ka mundësi me të njoftë, kështë ka taku kur dhe ty të njeh. Ashtë ka që zoti, sa a i zbërthen personazhin, zbërthen Riten, zbërthen Elizabetën në rastin konkret që kam rolin unë, krejt shpejt. Do më thanë është shkencëtari regjisë. Koreografi i shfaqjes Gjergj Prevazi, i cili ka shumë vite që bashkëpunon me regjisorin, thotë se është një shfaqje moderne që sjell në vëmendje shumë aspekte. Përzgjedhja e këtij teksti të Fassbinderit, i cili tema ka lidhje me imigracionin në një qytet me plot imigracion siç është dhe Shkodra, natyrisht që prek jetën tonë, prek familjet shqiptare, prek identitetin dhe situatën aktuale në cilën ne jetojmë. Teksti flet hapur dhe ashpër për mungesën e gatishmërisë për të pranuar atë që është ndryshe sipas orientimit seksual, racor, fetar dhe përkatësi etnike, për psikologjinë e turmës, duke provokuar mentalitetin e shqetësuar qytetar. Ky është bashkëpunimi i dytë me Dino Mustafiqin për aktoren Kristi Leshi, e cila shprehet se është një kënaqësi si dhe një përgjegjësi. Për mua çdo shfaqje është proces mësimor pikë së pari për veten, pastaj profesionalisht. Pres që ta shijoj deri në fund. Në shfaqje janë 9 persona, të cilët pasi mes tyre për një herë shfaqet tjetri, i cili zë vendin e tyre në tregun e punës, ka përcejnë nga qëndrimi neutral dhe i distancuar i qytetarëve të qetë përmes thashethemit, rrëfimeve të fryra deri në frikë dhe pastaj kalojnë në dhunë. Ky është një nga projektet më të mëdha teatrore në Shkodër, me ndërthurjen multimediale, kërkesave të produksionit, organizimit dhe numrit të bashkëpunëtorëve. Shfaqja do të jepet premier më 21 dhjetor dhe vjen si një dhuratë për festat e fundvitit.